këshili bashkjak i dursit ka miratuar në mbledhe në një ditë më parë me shumit zvotash listën për ndarjen e 181 apartamenteve për kategorinë të pastreve. Bëhet fjal për ndarjen e banesave sociale me qera mujore, qëra kjo e cila është shumë herë më sesa e arsyeshme se sa qëraja në bursën e sotme të tregu të apartamenteve në Durrës. Këshilltarët demokrat në atë që quhet ndryshës si parlamenti i Durrësit nuk kanë nguruar ta cilësojnë këtë vendim të Këshillit Bashkiak si kritikisht elektoral. Kjo për faktin se përfajsuesit e partiz demokratike në këtë këshill kanë kërkuar më parë një relacion të holësishëm në të cilin të shpjegoj qartë kriteri përfituesve, por edhe jatyre të klasifikuar si jo përfitues të këtyre banesave. Ky relacion i cili si pas demokratve do të ishte një transparent plot mbi procesin nuk është mundësuar nga përfajsuesit e majtë të cilet e hodhenat të në votimë. Kjo ka bërë që në momentin e votimit as një këshiltar demokrat të mos ishte i pranishëm, ndërko që nuk munguan as akuzat politike duke cilësuar këtë shpërndarje apartamentesh si një ndarje elektorale në prak të fushatës e njës të një qërëshorit. Gjithë se si, ndarje e këtura apartamenteve nuk e zgjith që është si në mpretës të rejimit në durës pasi numri aplikuesve është disa herë më i lartë krasuar me mundësit e pajisis të tyre me një banesë sociale.